Do të flasim për politikë. Në këtë momente ka një njoftim për mbledhjen e kryesisë së Partisë Demokratike në Selim Blu, se çfarë do diskutohet dhe kush mund të jenë çështjet të cilat mund të trajtohen nga vetë kryetari Basha, por edhe anëtarët e saj, një ditë përpara mbledhjes së nisjes së legjislaturës së 10 në Kuvendin e Ri të Shqipërisë. Kemi në një komunikim të drejtë për drejtë në këtë moment kolegen Daniela Maloku. Daniela, të përshëndes, se çfarë thuhet në lidhje me mbledhjen e kryesisë? Migena të përshëndes, në fakt është mbledhja kryesisë së grupit parlamentar të Partisë Demokratike dhe jo mbledhja kryesisë së kësaj forcë politike, pra për të bërë një saktësim që edhe le të themi teleshikuesit ta kuptojnë, pra është mbledhja e kryesisë së grupit parlamentar të kësaj forcë politike një ditë përpara sa të nis parlamenti i ri, pra legjislatura e 10 e parlamentit të ri, i cila do zhvillohet, pra seanca e parë plenare do zhvillohet e ditën e nesër me në orën 10. Pra, ndërkohë Partia Demokratike mbledh sot, le të themi, grupin parlament, kryesin e grupit parlamentar të saj, po ashtu edhe drejtuesit politik. Nuk dihet në fakt se nëse do tjetë në qendër të diskutimeve çështja më e nxehtë në cilën është fokusuar le të themi gjithë veprimtaria politike e ditëve të fundit, pikërisht edhe çështja e ish liderit Berisha, pra të shpallur dorë ngrat apo që ka vendosur që të hyjë në parlament, dhe nuk dihet nëse Selia Blu do dal me një deklaratë në përfundim të kësaj mbledhjeje, por do të prit, pra do të presim deri në fund për të parë se çfarë do të prodhojë kjo mbledhje, e cila duhet thënë se erdhi surprizë, pasi deri më tani ishte pak të nëpërmjet burimeve kishim mësuar që ditën e nesërme në mëngjes Partia Demokratike do të mblidhte grupin parlamentar, pra të gjithë deputetët e saj, mes të cilëve edhe vetë zotin Berisha, e cili është një nga 59 deputetët e dal nga zgjedhjet 25 prillit nën siglën e Partisë Demokratike Aleanca për Ndryshim. Ndërkohë kjo mbledhje pranisi para pak momentesh, kemi parë që kanë hyrë zyrtarë të lartë të Partisë Demokratike, por edhe drejtues politik të saj, pak më herët është futur brenda, pra në Seli, për zhvilluar këtë mbledhje vetë kur e demokrati Lulzim Basha, por edhe drejtues politik të qarqeve të kësaj forcë politike, siç është zoti Leskaj, siç është zoti Flamur Hoxha, Belind Kolliçi, i cili është një prej 8 drejtuesve politik për qarkun e Tiranës, e të tjerë zyrtarë të lartë. Po, Migena? Kush është pjesë e kryesisë së grupit parlamentar të Partisë Demokratike? Atëherë, pjesë e kryesisë së grupit parlamentar të Partisë Demokratike është kreu i këtij grupi, pra është zoti Alfred Rusha, janë dy nën kryetarët, zoti Ervin Saliani, por edhe deputeti tjetër, Tomorali Zoti, por edhe zëdhënësja e kësaj pra e kryesisë së grupit parlamentar të Partisë Demokratike Oriola Pampure. Dhe temat ku mund të fokusohet kjo mbledhje, aq më tepër edhe qëndrimet që mund të mbajë ky grup për ditën e sotme, nëse do të ketë po ashtu edhe një deklaratë zyrtare, Daniela, çfarë thuhet nga qarqet e brendshme apo nga burimet që ti mund të kesh? Në fakt, është e pritshme që secila forcë politike të mbledh grupet e saj parlamentare në prag të nisjes së sesionit të ri parlamentar, pra të legjislaturës së 10, pikërisht për të bërë qarta edhe vijat politike ku do të përqendrohet edhe aksioni i Partisë Demokratike në parlament. Partia Demokratike ka artikuluar më herët që do të fokusohet në parlament në le të themi marrjen e nismave për ndryshim kushtetuese dhe ligjore, siç janë ndryshimet kushtetuese të vitit 2008, por edhe dy prej reformave të rëndësishme, pikërisht reformën territoriale dhe reformën zgjedhore, pra dy pika ku Partia Demokratike do të fokusohet për të dërguar dhe propozimet e saj në parlament, dhe pse jo për të ulur edhe me shumicën socialiste, pasi janë dy reforma që sigurisht do duan edhe konsensusin e Partisë Socialiste. Por ndërkohë edhe nëse do të marrin pra një shëndrim tjetër publik, pra nëse do të dalin me një shëndrim publik për sa i përket edhe çështjes së zotit Berisha. Ndërkohë, Daniela, a ka patur më herët ndonjë mbledhje të kryetarit Basha apo ndonjë deleguar tjetër me grupin tjetër parlamentar i cili ka dalë nga gjiri i listave të Partisë Demokratike, pra aleatët?
Në fakt, deri më tani, Lulzim Basha nuk ka zhvilluar takime me aleatët e tij që pas humbjes pra në zgjedhjet e 25 prillit. Është pikërisht kjo një nga çështjet më shumë të diskutuara për sa i përket edhe zhvillimeve politike në Partinë Demokratike. Pasi që pas humbjes së zgjedhjeve, Krye Demokrati Basha nuk ka zhvilluar takime as me aleatën e tij më të madhe, le themi, kryetaren e Lëvizjes Socialiste për Integrim, zonjën Monika Kryemadhi, fati politik i së cilës pra i kësaj force politike do të varet në parlament edhe nga mbështetja që do të ketë nga Partia Demokratike, pasi duhet theksuar se me 4 deputet ajo nuk mund të krijoj grup parlamentar, ndërsa po ashtu aleatët e janë dakordsuar, pra krerët e partive të tjera të vogla, zoti Agron Duka, zoti Fatmir Mrediu, po ashtu edhe aleatët e tjerë Dule dhe Dashamir Shehi janë dakordsuar, pra që të katërt këto kryetarë të partive të vogla që të krijojnë një grup parlamentar të përbashkët, por do duhet po ashtu dakordësia e Kryedemokratit Lulzim Basha për të pra për t'i dhënë miratimin që t'i jap edhe deputetët shtesë që do t'i duen për të formuar grupin parlamentar, pasi ashtu sikurse e theksova më herët, grup për të formuar grupin parlamentar duen 7 deputetë. Në fakt që për i ditës së nesërme do të kristalizohet kjo pjesë edhe do qartësohet edhe për opinionin publik se cili do të jetë qëndrimi i Partisë Demokratike në raport me aleatët e saj, pra nëse do të toleroj krimin e grupeve parlamentare nga ana e tyre apo jo. Por megjithatë kjo është një pikë e rëndësishme për sa i përket nismave ligjore, sepse që një parti politike të propozojë nisma ligjore do duhet që ajo të ketë në parlament grup parlamentar. Megjithatë ditën e sotme çështja dhe vëmendja kryesore është e përqendruar tek çështja e zotit Berisha, nëse Partia Demokratike në ditën e fundit, në fakt në afatin e fundit përpara nisjes së sesionit parlamentar, të thyej heshtjen e saj lidhur me këtë çështje dhe të dalë me një deklaratë. Në fakt nga mbledhjet e mëparshme që ka zhvilluar Partia Demokratike, të pak kanë qënë zërat që kanë zjedhur që të flasin pas përfundimit të mbledhjeve, ndryshe nga partit e tjera politike, kryesisht demokratët kanë zjedhur që të mos prononcohen të paktën për mediat në përmjet deklaratave të ndryshme, por do të shohim nëse ditën e sotme leadershipi blu do të vendosë që të flasë për këtë çështje me një shëndrim zyrtar vetëm le themi disa orë për para nisjes sesionit të ri parlamentar. Duke thyer kështu heshtjen dhe për të mësuar nëse do të jetë apo jo nesër në kuvend Berisha. Mirë Daniela, unë falenderoj shumë për raportimin e drejtë për drejtë që patëm bashkë në këtë momente. Nëse do të ketë një deklaratë zyrtare, sigurisht do të jetë më sërish. Falenderoj.